Janosh Bugajski, një prej njohësve më të mirë të zhvillimeve në Ballkanin Perëndimor, ka analizuar së fundit të gjithë situatën e krijuar në rajon duke e nisur nga tensionet në Kosovë, të cilat i konsideron si pjesë të një ofensive më të gjerë nga Beogradi me ullëzimet e Moskës për të shtrirë pozicionin rajonal të Serbisë. Rusia thuhet në shkrimin e tij të publikuar të plotë dhe nga mediat në Kosovë mund të përdorë serbët për të nisur një luftë të re me fqinjet e saj me qëllimin të rrisë ndikimin ndërkombëtar. Sipas ministrit të Brendshëm serb Aleksandar Vulin, të gjithë serbët kanë të drejtë të jenë të bashkuar në një shtet. Ashtu si rusët, serbët portretizohen si viktima të shumë përvuajtura, të cilat fuqit armiqësore po komplotojnë për t'i eliminuar. Beogradi pretendon kështu të drejtën për të mbrojtur serbët në Bosnjë-Hercegovinë, Malë të Zi, Kosovë, Maqedoninë e Veriut dhe Kroaci. Administrata Biden e ka përqendruar politikën e saj të jashtme në kundërshtimin e rritjes së Kinës. Dhe në mënyrë që të ndaloj përballjen me Pekinin shtëpia e bardh, ka kërkuar marrëdhënie më të qëndrueshme dhe të parashikueshme me Rusin. Por në realitet, nxitja e paparashikueshmërisë dhe paqëndrueshmërisë janë dy strategji thelpsore të Moskës për të minuar Perëndimin dhe nuk ka asnjë arsye që të heq dorë prej tyre, shprehet Bugajski. Teksa Amerika është e fokusuar te Kina, vazhdon ai, Kremlini mund të përmbys rajone të tjera, duke përfituar nga shpërqendrimet e shtëpisë së bardh. Moska mund të ndimoj, si pas analistit të njohur, në ndezjen e konflikteve të reja dhe Ballkani Perëndimor mbetet objektiv kryesor i saj. Mosmarrveshja e fundit në kufirin Kosovë-Serbi për njohjen e targave duket si provë për konfrontime më serioze, thekson Matej Bugajski, ndërsa nënvizon se në njërin prej skenarëve potencial, operativët e inteligjencës serbe mund të provokojnë konfrontime ndëretnike brënda Kosovës dhe të kapitalizojnë dhunën që pason si pretekst për ndërhyrje ushtarake.